Jemi rikthyer, vijojmë të jemi bashkë në transmetim direkt në shi e shtëpia në televizionin Klan me zonjën Vjolca. Do të sjellim vazhdimin e recetave, por siç e shikoni kam edhe Xhenin nga Kenwood, mirë se erdhe. Mirë se ju gjetë dhe shumë kënaqësi të vi prapë tek ju me këtë aromë shumë të mirë të kuzhinës dhe me ju të dyja. Sot ke fatin të provosh edhe petulla nga zonja Vjolca që i bën aq të mira. Duken shumë të mira edhe shumë të fryra me një mbushje me recel, o, sa të mira zonja Vjolca. Do t'i provosh dhe nuk kam fare vaj. Do t'a provojmë. Duken që s'kam fare vaj. Do t'a provojmë se s'bën të gjithë këtu, ne aty kemi sytë tani, edhe teleshikuesit me siguri. Por, si që thash edhe gjatë pjesës së parë, do t'kemi një surprizë sot dhe unë nuk do t'ndërhy fare. Thjesht do t'ja lë radhën Xhenit që ta shpjegoj mirë se për çfarë bëhet fjalë. Atëherë, Kenwood i ka vendosur që kësaj herë të japi një durat për të gjithë ndjekësit në Instagram dhe ata që po na shohin. Unë do të shpjegoj pak se si mund të bëhen fitues të një pajisje buke. Do të durohet një pajisje buke. Një pajisje buke për një nga teleshikuesit dhe ndjekësit. Instagram. Kështu që i fitoni juve, ne s'fitojmë gjë. Ne nuk marrim dot pjesë. Ne kemi të ndaluar. Unë do t'jap syë sigurie. Konflikt interesi. Se e para që do klikoja do isha unë, po. Kështu që unë e kam marr vetë në shpik, kështu që jam në rregull, nuk më duhet një e dytë. Jo, unë kam një model tjetër në fakt. Do ta bëjmë kënd. Do ta ndron, do ta bëjmë kënd. Kam thënë që shpëton nga përgatitja e brumave këto. Ai nuk ma bën recelin, nuk ma bën asgjë. Kështu që sigurisht do klikoja unë para. Do merr pjesë, duket lëre, ne do merr ka pjesë. Jo, nuk ma ju garantoj që s'marr pjesë. Tani në faqen e Instagramit të Kenwood Kenwood Pickalbania, që unë kam këtu, është postimi i fundit që është bërë që lexon fitoje ti. Ta drejtojmë nga Zoto. Ja, e kemi dhe në ekran, fitoje ti. Qëndrojmë ne. Atëherë, në postimin e fundit duhet të bëni like postimit të fundit dhe ai like-u duhet të ketë edhe follow faqen në faqen e Kenwoodit në Instagram. Pra, që ju ta fitoni, patjetër duhet të ndiqni Kenwood Pickalbania në Instagram. Në të kundërt, nuk bëheni fitues dhe skualifikoheni. Të enjten do t'jepet fituesi, një nga like-et që ka bërë postimin, do të bëhet scroll live në emision dhe do të zgjidhet nga unë një fitues. Fituesi do të ndodhi live në emision, çdo gjë është reale dhe shumë e pastër, kështu që nuk ka vend fare për dyshim. Vetëm bëni follow faqes në Instagram Kenwood Pickalbania dhe like postimit që do të durohet pajisja e bukës. Ka një kusht i vogël vetëm për të ndjekur postimin dhe ju bëheni fitues të një pajisje buke me vlerën për momentin 210.000 lekë të vjetra në ofertë deri në datën 3 prill. Pra për ta theksuar për të gjithë ju që po na ndiqni, siç e shikoni në ekran, unë them ta rivendosim edhe një herë, ju lutem, faqen e Kenwood, Kenwood Pick Albania dhe postimi i fundit ku është pajisja e bukës me shkrimin fitoje ti, është pikërisht ai postimi ku ju duhet bëni like. Pra përveç se të bëni follow faqen, përveç se ta ndiqni, duhet të keni bërë like edhe fitoje ti dhe besoj një koment apo vetëm te like do të bëhet për zgjedhja. Koment mund të komentojnë njëri tjetrin, një motor, një kushuri, një tafër për ta lajmëruar. Fituesi zgjidhet tek like. Fituesi zgjidhet vetëm nga like-u, po, nga pëlqimi. Do ta zgjedhim këtu të zgjedhim të njëjtën live në emision. Live çdo gjë do të afrohet te kamera që çdo gjë do të jetë shumë e qartë dhe realisht do ta durojmë një pajisje buke. Thjesht do t'i japim scroll kështu ta bëjmë pak kaçurrela të listën e pëlqimeve që të mos ketë atë mbetje nga askush dhe kujt i bjerë gishti, ai do të jetë fituesi ose fituesja. Kështu që shpejt e shpejt shkoni bëni follow faqen Kenwood Pickalbania. Sa zemër bardhë. Të fitosh këtë pajisje, sa shef që Kenwoodi on, Kenwoodi bën mrekulli gjithmonë, edhe her pas herë do të vimë dhurata të tilla, kështu që na ndiqni edhe në emision sepse këto dhurata do të jepen vetëm nga emisioni. Jo më nga live në Instagram, vetëm në shi e shtëpi, ekskluzivitetin tashmë e keni ju të Kenwoodit, kështu që gjithmonë te do t'japim dhurata. Më sa ja vjen dhurata, vështi gishtin të njëjtën. Ja, ja. Jo? Po mund ta vendos. Jo, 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 unë vetë gishtin dash për veten. Po ndol për pata vetë emrin aty. Bysha ka, kjo ishte në kuadrin. Jo, realisht nuk marrim dot. Po në fakt do më besoni dhe do më kujtoni se ne që i përdorim për ditë, nuk e ke idenë se çfarë lodhje do të kisha unë nëse nuk do të kisha këto pajisjet këtu. Zonja Vjolca, di çfarë ndodh ndonjëherë? Po. Grinti qepën që do ta grish në kubik të mëdha ose në rradh?
më marrin mua në telefon, pse nuk e griu me grirë se në kemë vutë, mos nuk e bëndot. Janë njerëzit, do më thënë, shumë të apasionuar pas teje, dhe gjithmonë në për telefonada që në telefonën ju përmëndin shumë. Shumë falem derit. Tani, shiko, tani ti nuk do i këshik të i? Provojnë që këpët. Mere një letër këtu? Zgjidhe, kush është më e fryra më e mira? Unë do zgjedh këto. Hape qikë të shohin edhe, shife? Nuk ka fare vaj. Sa e mirë ka shohin. Mund të mbushet fare kolaj dhe vaj nuk ka fare. Shife të ti, dozo? Super, super, super. Brënda këtu, të gjepat, mund t'i mbushni me që të dëshëroni ju. Ta provojnë, zonja Vjell, ta provosh edhe të më japësh vlerësimin. Shumë e mirë, realisht, jetë për të të bërë qefi në shumë e mirë. Ja, me zorë po presin të tjerë që ta provojnë, unë e provova e parë. Ta një merë dhe një para të shefin që të qoqëron të. Ka piceta këtu të tjera? Ja, ja, mjafton kjo, shumë falemderit. E konsumojnë bashkë. Shumë falemderit, unë po konsumoj petullën mbrapa, kështu që në fund të kalojnë. Mund të kalojnë, shëndit, falemderit shumë. Falemderit ju, ja, po kalojnë të nëjësi. Mos të nga trohemi. Ishte Gjeni, përfajsuese e kënë vud këtu në shi e shtëpje për të përcjell pra këtë dhurat që do t'jepet në program, gjatë transmitimi direkt, ditën e njëte, do të dhurohet pikërisht pajisja e bukës. Rregullat ju a tham, shkoni bëni follow kenwood.albania, bëni like, shumë e rëndësishme tek postimi i fundit që është fitoje e ti këtë pajisje, dhe aty do ta zgjedhim të enjtën të gjithë së bashku fituesin ose fituesen. Ti zemër të hasht tani? Hajtë, merre letrën. Erdha, sa të se mbetesh pa gjë, pastaj jo për gjë. Jo, s'më lë. Zgjidhe edhe zonja Vjollca kur. E po. Marr këtë buçkën tjetër. Hape ta shohi, zozo pra. O, zotë, sa të mira pas kanë dhe. Edhe ti, zozo, mund të zjasë është dorën të marrësh. Shikoja, sa e mirë. Se të janë si puna e byrekut, atë ditë. Shiko zjo? Po të sfutëm dhe këtu në i lekta, kësha fituar. Ej, kanë dhe lashtë mira. Realisht, do të provosh? Shiko, nuk të gënjej. Zozo është shkëllzen Gjakovari. Po Gjakovari mirë. I pikëm. Moj zonja Vilca, qa bënë këshu më zonja Vilca? Ka, ka në zonja Vilca, i kënë minut. Ja, është bërë ajo, është gati. A, ta fi. Ja, ti këthej që këto unë, edhe... Ta fi ka thërë? Edhe mund ta fi kësh. Ja, si janë bërë. Ua, që është jetë mirë paskan. Dhe realisht nuk paskan pikën e ndyrës. A, pa tyrë sekreti? Shumë e mirë. Gjithë sekreti është që nuk ka fare ndyrë. Dhe këto ndyrë, ne do të akullojmë se dyherë mund të skuqim e këto ndyrë. Perfekt. Unë do duhet të ledzonim pak edhe recetën e supës për të gjithë teleshikuesit që po na ndjekin. I japim një ledzim për bërësve të cilët janë pak. Nuk do t'ju duhet shumë për të bërë një supë të shishme, krem presh me patate. Për afërsisht 600 gram presh, 600 gram patate, 150 ml qumësht ose mund të zgjidhni pana. 50 gram parmigjan i grirë, vaj ulliri, krip piperi zi dhe një lugë ujë ose lëng perimesh, cilën prej të dyjave të keni mundësi dhe të dëshironi ju. Pra, ujë është më e thjeshta, po nëse keni dhe lëng perimesh, do t'i jap akoma më shumë shije me siguri dhe më shumë vlera ushqyese. Një supë fantastike që unë i preferoj jashtëzakonisht shumë këto kombinimet që bëhen në fund supë kremoze, janë shumë të thjeshta për të konsumuar edhe nga të vegjlit. Pa, aty është sekreti, që të gatuhet të haj gjithë familja. Gjithë familja. Jo, një taj, një të qaj. E kjo s'na ofry, pale kush. Ta morëm syshë. Po, sigurisht. Zemë Vilta, do të them një gjë interesante për shenjat e zodiakut. Po, ha, se më pëlqen mua kjo. E, katër shenjat e zodiakut që nuk manipulohen edhe si kur të përpishesh pa fund, nuk ndryshojnë. Të parët janë dashi, kanë një personalitet të fort, është dashi numër një për këtë gjë, kanë një karakter impulsiv në fakt, por mjaft të pavarur, dhe nuk i nënshtrohen asnjë ndikimi. Nuk manipulohet as demi. Demi është kokëfort, nuk ka asgjë që e bën atë të heqë dorë nga qëllimi. Është e vështirë të për të që të pranoj kur dikush i thotë se nuk është në gjendje të arrijë diçka, nuk i manipulon dot askush. Shenja e tretë është Luani. Një shpirt i egër, një ndjenjë fshehtë e leadershipit. Janë shenjë jashtëzakonisht autentike.
nuk ndikohen nga askush, kanë vetë vlerësim të lartë. Dhe katërta është akrepi. E pra, thash ku paska hum. E ka lënë kastile për në fund. Jo, vërtet ishte në fund. Të përpiqesh të manipulosh një person të lindur në këtë shenjë është gjithmonë një ide keqe. Akrepi e di shumë mirë se çfarë duhet të bëj për të arritur qëllimet dhe ka shumë mirë idenë për para se të ndodhë diçka për pasojat e veprimeve. Është shumë i kujdesshëm që të marë rezultatin që kërkon, thot artikulli. Vinjakët më vjen shumë keq, por me sa duket ne të tjerët nuk jemi në këtë listë. Se më thonë nga regjia binjakët duhet të jenë. Binjakët janë të fundit, nuk ekzistojnë në këtë. Binjakët janë herë kështu e herë ashtu, ndrojnë mendjen 100 herë. Sepse edhe nëse është njëri profil që i thotë, po? Mos u manipulo, profili tjetër thotë, a, s'ka problem, nuk ka problem, nuk ndodh gjë. O, zënja Vjollta, ka ndalë fantastikë. Tani, këto, këti gani në fund, ishte, ja këto petat këshu, nuk hidhe, në? Edhe këto punohen, një qik mbulohen, dhe me një herë, i vendosim në, qdo hani. Qa mrekulli e ke bërë? Shumë të mira jam bërë. Zënja Vjollta, sot do përdorësh edhe shkopin blender? Po, bëjmë i gati, se dhe këto u skuqen shumë, do t'i heqësht i këto të tirat? Mirë. Për një minut. Ja, për një minut, i afrojmë këto se këto, ja, shiko një picetën e letrës si është. Pa i ndyrë fare, edhe ajo është një shife të zozo, pa pikë ndyre, shife, për në. Shumë e vërtet, ja. Tani këto të tira ti i mere i vë këtu. Dakord, Katerina? Po, zemë, vëllë të nga ta heqë atë. Kjo bë gati. Shife, hajde. Ja, ti heqë. Kjo lo ishi. Tani unë ta marrë që këtë në gjerën këtej, opa. Në falë, se të ka marrë të shumë mes. Edhe këtu të apunojmë, du të apëjmë për sëri, e mbulojmë një qikë këtu. Kloj qikë atë aty. Ku është, ku ma le këta? Blenderin e sola këtej. Po. Është shkopi blender nga Kenwood edhe i super, në fakt ka disa versione. Versione, mund të bësh edhe rase vezësh, jo vetëm për blender. Po, është komplet. Edhe është fantastik, është shumë mirë. Dhe mos arroni, diri në datën 3, produktet, jo vetëm pajisja e bukës, po edhe produktet të tjera, do t'i gjeni me ullje në Kenwood. Tani këtu, do t'hedhim fillimisht ose qumshin, ose panën. Ko e kam këtu? Unë po hedhë pak panë. Hedhim edhe, ja ku kemi tre lukë gjele me djathë parmigjan. Mjafton t'i trazoj unë dhe parmigjani u shkri dhe tani veç e kalojmë supën në blender. Kontrollojmë shijen. Kremë, jo pure. Që mos jetë asë shumë e tras. Po, asë shumë e tras, asë shumë e hol. Mos arroni që të të gjeni edhe në rrjetet sociale të fotografuara recetat tona, gjithashtu. Recetat e zonjës Vjollta mund të gjeni dhe në YouTube, atje ku ju klikoni dhe i rishihni sa herë të doni në kanalin zyrtar televizionit Klan. Mbaroj, ka që ishte. Dodo, ke vëritje? Ka mbet në i cokë presh apo patate? Ja. Mi afton të aktheni dhe një qikë dorën këshu më nja. Ja. Absolutisht fare. Mrekulli. Mjaku, krym. Heqin vetëm kokën. E pastrojmë. Dhe është gati. Supa është të aprovojmë një qikë. A ka nevoj për krip ose besoj. Shife si është, shife. Edhe në gjyra është të bukur. Edhe në gjyra, po. E pranuash me veçanërisht për të vejzhlit ata që i kemi shumë e rak në ushqyërje. Do fare pak krip. Krip. Në regull. Dhe kur ta servirim, i hedhim pak vaj ulliri. Mund t'i hidhni dhe kubik buke, mund të skuqni pancet, ta thekroni si për edhe ca fije preshi së bashku, japim gjyrë të verdh, i vendosim si për. Unë kur kam një safirë, bëja shu. Kur jam vetëm në shpje, bëj kështu.
Kështu. Ndos. Mrekullisht mira si gjithmonë recetat e tua zonja Vjollca. Edhe fare pak krip. Ja, mos ta bëjmë shumë të kripur. Dhe një luk të pastër. Një pjatë mund të ma sjellësh, Katerina? E do versionin e pjatës këtu me bisht apo nga ato të bardhë? Këtë të duash ti. Edhe të bardhë, edhe të bardhë ma sjell. Ja, të marrim një nga këto. Mos kemi një zezne? Atë të zezën. Këtë? Bravo. Këtë mare, këtë lë. Speciale. Ja, të avë këtu. O, tha, zënja Vjollca, tha, supat hajnë vetëm në dimër. Po, kape, lezoj. Po, ja, një koment, po do këtë, ose, pëse gjitha komentet mira do i me... Jo, jo, mua më vjen keqë për ato që thanë zorën gjithë vitin i ha supat vetëm dimër, po... Për ato për them, se për mua nuk ka fare problem. Si bësh? Mund të shkoj qëfar të doj, qëfar të doj qefi të shkruaj. Një në një milion edhe... Edhe do jetë. Po, edhe një mi në një milion, në regull jam unë. Ka dalë shumë e mirë dhe i shkoka dhe kjo pjata për ta theksuar në gjyrën. Pastrojmë i qikë mirë pjatën. Ndërkone, dalë nga dalë, dhe të shkojmë në studio, sepse kemë pritur në fund të recetave të zonjës Vjollca për ditën e sotme, dhe do t'jemi me tëftuarit. Kemi shumë gjërat këndshme për të ndarë, duke njësur që nga një kafe eftot, apo edhe biseda me miqtë që kemi ftuar sot, në fakt një lloj historie personale. Sa herë them kafe, tani mua më shkon mendja vetëm te Delonghi, nuk e di për juve që na ndiqni rregullisht. Është një kafe aq e mirë. Unë nuk është se jam fan se kafes, ju e dini, por kjo është mrekullia vet. Dhe thjesht mënyra kaq e shpejtë dhe e thjeshtë për ta përgatitur në shtëpi, duke shijuar më mirë se sa në një lokal, është gjëja më e mirë që mund t'i bëni vetes. Me një shpenzim fare minimal në çmim ofertë gjatë këtyre ditëve, do të mund ta merrni pajisjen e kafes ekspresin, por në fakt keni edhe disa lloje të tjera që do t'i gjeni në Kenwood. Ndoshta së shpejti do t'i sjellim edhe ne. Shohim nëse do t'i sjellim edhe këtu në shihet pije, po me siguri që e ka menduar Kenwoodi edhe këtë. Po, mos harroni një detaj, zonja Vjollca, vetëm numrin e telefonit do të them, sepse nuk ua kam treguar teleshikuesve sot numrin, shumë e rëndësishme për ata që duan të porosisin, 069-944-2425, teksa po na ndiqni, vetëm bëni telefonatën dhe ju vjen porosia shumë shpejt në shtëpi. Delonghi është ekspresi që nuk duhet i mungoj shtëpisë tuaj për ta shijuar kafen me familjarët dhe miqt ashtu si duhet. Dhe lejtë skafino, mua më bëri dritë vëndin. Ja. Ma jep një pjatancë nga të gjatat aty. Po. I vendosim edhe petullat. Ja ku është. Tani jo nuk e di si e kanë zgjedhjen këto. A i duan me reqela, me djath, a me sheqer pluhur. Preferencat e stafit. Kështu që do të nxjerrim. Duhet jenë të ndryshme, kam përshtypjen apo bie me një mendje. Rrjetet sociale do të nxjerrim. Kështu siç janë, siç ti dëshirojnë. Unë për shembull djath do preferoja me. Djath kemi, djath dhije, veç mos na kërko djath. Kemi djathra të tjerë, po kemi parmigjane nga këto që shkrim. Jo, djath të bardh. Djath bardh kemi sa të duash. Mirë. Besoj dhe kujdesit e këzoni më pas për të bërë fotografin, unë do të zhvendosem nga ana tjetër, zonja Vjollca, dal nga dal. Ika. Suksese. Në ndero. Faleminderit. Jaftë të mbarë dhe shihemi për sëri nesër. Pa tjetër, bashkë më rupafshim. Pafshim. Pafshim.